Neîngătim dușir, meșu peripeții, porcit nie ne cărchim tă grities de avanțimii tă dies, ne cărchim tă forțimii tă bașcunimii dăr academic, dhe ne cărchim tă promovimii tă vlerave tona në bot. Një tubili dartë shkencor dhe kulturor, që ka arritur të shëndrohet në një institucion të rëndësishëm ndërkombëtar dhe një impakt të lartë në avancimin e shkencës dhe të kulturës, në zbërthimin dhe gërshetimin e gjuhëve dhe të kulturave të ndryshme në Shqipen dhe në avancimin e studimeve gjuhësore, letrare dhe kulturore të Shqipes në shumë qendra botërore universitare. Që dhe mbeti një ditare e madhe, një urë e madhe që një urë Kosovë në rendë tjera, popullin shqiptar në kopë të tjerë dhe kulturën shqiptarën dhe kulturët e tjerë. Këtu ka nërë njerës, jo vetëm për të mësu gjuhën, të për të marë në mundim të kulturën shqiptarën, për këtu ka nërë në koka të mëla të shkencës botërore, gjutarë të mëlej, Rusisë përgjithshme, të Rusjen, Albanolog, Balkanolog të njohër edhe gjithni kanë sjellë të dishka edhe kanë marë dishka. Katër anë të botës nga Amerika, larë dheri të Japonia dhe nga Finlanda dheri të e. Si e kënë seminarit e Natasha ka pyre punën e ti duke i shpërfil vështirësit dhe kështu do të vazhdoj edhe mëtej. Institucionet me tradit të këtil e shpërfilën edhe modën, herëher e përkuzin ata. Këngullja, idealizmi dhe përkushtimi studius dhe talë në rëgjis, shqitarat kuaj qofshin, e shpërfil edhe modën e impact faktorit pasi në pak të seminarit të shtërjet për tej, ma tje shumë për tej citimeve në platforma të rja shkencore. Lejnë institucionin bëj madhë dhe me traditën më të gjatë në studimet të anërëgjike, synojnë të mbetin e të tjilë. Këtë nuk mund të abojnë pa mbështetjën e seminaristëve dhe studiusve jo shqiptarë, të cilët nga kanë mbështetë publikisht, edhe si djetë ka pasë në numër rekord të paracitorve për të mësu Shqipën, më shumë se 170 syrësh. Mbështetjën më të madhe nuk kërkohet. Prandaj, ne, seminaristë të dashur, ju duam dhe ju e kine vërtetuar këtë dashuri tuaj ndaj nesh. Ju ftojmë të mësoni gjuhën shqipe, të shijoni letërsinë shqipe dhe të ndjeni kulturën shqiptare, edhe mirëpritje.